Kjo prej disa ditësh kam pasur kërcënime të vazhdueshme në mënyrë anonime në telefon. Natyrisht që unë kam lidhur me rolin tim në dy diskutimet e fundit që kemi bërë në komision për shikun edhe për lëvizjet në polici. Megjithatë kam pasur edhe një dyshim për tensionet që mund të krijoheshin gjatë mbledhjes asamblesë, sepse ka kohë që këto mbledhje shkatërrohen në mënyrë sistematike nga një grup me veprime rrugëshërie. Natyrisht që rojet më kanë shoqëruar gjatë gjithë kësaj kohe për mbrojtjen time fizike nga afër. Dhe natyrisht kanë pasur vetëm këtë funksion, nuk kanë funksion rendi. Policia e shtetit nuk ka qenë lajmëruar për të ndërhyrë në raste të incidenteve në asambletës. Asnjë rast prej 10 vjetësh, pavarësisht se kemi pasur incidente të rënda, nuk kanë ndodhur gjëra të tilla. Në këtë mënyrë, edhe ndryrja tyre ka ndodhur në momentin që Zoti Peshkpia më ka ofenduar rënd me fjalë shumë të rënda, natyrisht që nuk lejohen në një mbledhje publike ndaj një deputeti, dhe pastaj është drejtuar drejt meje nëpërmes sallës, duke krijuar dyshimin se do përsëriste aktin e 15 dhjetorit vitit kaluar, kur ka ardhur në përpjekje për të mqelluar dhe ka çarë dorën në një tavull duhani. Pra, ju thoni se keni thirrur rojet që janë caktuar thjesht për të mbrojtur veten tuaj nga Zoti Peshkëpia. Nuk ka qenë identifikuar Zoti Peshkëpia, rojet mund të ishin aty edhe për incidente që mund të krijoheshin në drejtimet që thash përpara. Domethënë nuk ka pas një specifikim të personit i cili mund të më godiste.